Përshëndet e gjithëve, mirë se vini në studio live edhe për sot në këtë javë. Jemi në kulmin e fushatës elektorale e cila ka filluar dhe tashmë palët po paraqesin edhe programet e tyre, po shmbajnë edhe takime të ndryshme me elektoratin në pjesë të ndryshme të vendit, pasi do jetë një garë e fortë ajo e 14 majit, ku do konkurojnë edhe kandidat për 61 bashkit në të gjitha vendin. Ne do të flasim pjesën e parë pikërisht për betejën elektorale, jo vetëm në kryeqytet, por edhe në zona të tjera, ndërsa më pas do kalojmë edhe të disa aspekte që kanë kandidatët, duke u ndalur padyshim te aspekti i komunikimit, një aspekt i rëndësishëm, rrjetet sociale të tjera të cilat janë bërë edhe një vegël mjaft të rëndësishme për zgjedhjet jo vetëm lokale, por edhe parlamentare. Ndërsa më pas do flasim pak edhe për situatën në Kosovë, ku edhe atje ka zhvillime të tjera gjithmonë pa harruar edhe aktivitetet drejt për së drejti, të cilat do ndodhin gjatë kësaj periudhë kohe, por edhe lajme të rëndësishme të ditës. Para se të njohim të ftuar që kemi në këtë pjesë, shkurtimisht duhet të njohim titujt me zhvillimet kryesore të ditës. Nga studio Report Televizion, kandidati i PS-s për bashkinë e Tiranës, Erjon Veliaj, tha se Ilir Meta nuk e vë emrin në fletën e votimit si kryetari i koalicionit Bashk Fitojmë, pasi sipas tij është pjesë e ish sigurimit të shtetit. Shumë shpejt tha Veliaj edhe Meta e di që nuk do të mund të kandidoj fare në zgjedhje. Engeleda Liberi kërkon Hamas dhe KQZ-s të marrin masa ndaj Sali Berishës që përdor logon e PD-s në fushatën për koalicionin Bashk Fitojmë dhe njëkohësisht kërkoi hetim ndaj atyre mediave që prezantojnë Berishën kryetar të PD-s, duke sjell konfuzion tek qytetarët. Për Sali Berishën, siguria publike në Tiranë është duart e krimit dhe akuzoi qeverinë se është lidhur me mafien duke marrë shkas nga dy rastet e fundit, dhuna ndaj 28 vjeçareje dhe vdekja në rrethana misterioze të vajzës nga Kenia. Të mërkurën e 19 prillit në Repolitik, në Report Televizion vjen sondazhi i tretë i Piepolit për zgjedhjet e 14 majit. Instituti italian që parashikoi sakt katër zgjedhjet e fundit në Shqipëri kësaj here ka në fokus votën e qytetarëve për Bashkinë e Tiranës, Elbasan, por edhe në Lezhë. Policia italiane sekuestroi 2 tonë kokainë me vlerë 400 milion euro në brigjet e Sicilisë. Ngarkesa me lëndë narkotike ishte lënë në ujë nga një anije në pritje të mbritjes së trafikantëve të drogës, të cilët më pas do ta shpërndanin edhe në Europë.